Io non sono inglese, vorrei sapere tutte le lingue, però hanno assecondato un mio desiderio, rivedere ancora Faraday per la, dopo la quinta volta che mi invita. Ci siamo conosciuti in Israele e ho seguito ogni anno questo festival. Sono stato sempre peggio, siccome c'era il rischio che al 7ª edizione non sarei potuto esserci, ho rischiato. E sono arrivato qui, ricordando ai poeti soprattutto che se parlano solo del proprio dolore, senza vedere quelli degli altri, quello degli altri, hanno perso l'umanità. E in questa terra, dove il dolore ce n'è ancora tanto, volevo tornarci. Lunto qiam këtu, kjo është hera e pestë e festivalit, unë kam njohur Faraday-n në Izrael, në vitin 2013, gjendja shëndetësore e Pepes nuk është fort e mirë, por dëshira për të qenë këtu është dhe tregon që është present. Ai do të thotë vetëm 2-3 fjalë, të cilat janë shumë të rëndësishme për të, për te poezisë, që është ne kemi humbur humanitetin, ndërkohë që rendim pas gjërave të tjera, dhe Bepja është një nga ata që në fakt nuk e ka humbur edhe që lufton deri në pikën e fundit për të. Unë kërkoj di sepse nuk jam shumë eksakt në përkthimin e italishtes, nuk është gjuhë që e njoh mirë, por është e vetmja gjuhë me cilën merrem vesh me Bepjen, edhe kjo është mënyra e vetme. Ju falenderoj. Domando se nella terra dove sei voluto andare c'è la stessa luna e lo stesso mare. Anche ora che la luna torna, tu forse, se tornerai tu, ritornerai diversa. Non sarai più con me che non ho luce, non ho stelle, non mi resti andare. Avevo speso i miei pensieri, tutti per te, e non ne trovo altri. Cerco in vano, prima che la luna torni, mentre non ci sei. Non sei più qui, e mi chiedo se la luna ha trucchi e inganni, se ha complici o tiranni d'amore, quella luna che non c'è. Ed io qui, seduto davanti alla soglia, e tu a guardare altro cielo, altro mare, dove la luna che qui c'è, lì non c'è.